Mish të nderuar të televizionit të Besa, ku do që jeni, përshëndetje. Sot në kuadër të intervjisës së javës jemi me Dr. Haxhi Abdylin, kryetarin e Degës Lidhjes Demokratike të Kosovës, Dega në Prizren. Arsyeja e këtij bashkëbisedimi tani më është e njohur për të gjithë teleshikuesit tonë, por edhe për të gjithë qytetarët e Prizrenit. Dr. Haxhi Abdylin ishte në kuadër të zgjedhjeve të fundit në kuadër të Degës Lidhjes Demokratike të Kosovës këtu në Prizren, ka qenë njëri nga tre kandidatët e mundshëm i cili ka ardhur me votën e lirë dhe tani etutje do të udhëheq Degën e Lidhjes Demokratike të Kosovës këtu në Prizren. Fillimisht, doktor, jemi të interesuar të mësojmë pak për angazhimet që ka pasur Dega e LDK-s brenda këtyre ditëve. Dega e LDK-s, domethënë, ka aktivitete të shtuara, të cilat jemi në vazhdim e aktiviteteve që nga reforma që ka ndodhur në Degën e Prizrenit, dikon prej vitit 3 e këndej, jam si kryetar i ri dhe kemi fillu aktivitete të ndryshme. Një prej aktiviteteve të cilat e kemi përmbyllë me sukses të fundit, kanë qenë zgjedhjet në forumin e rinis, ku përmes votës fshehtë kemi zgjedhë në mes të tre kandidatve, kemi zgjedhë njërin prej tyre, ai është Krishni Kokollari, i cili ka fituar shumicën e votave të trive në një kuvent, i cili ka qenë një kuvent shembull ku edhe nuk kemi ndiku askush ne nga si të thosh nga kryesia e Degës, në mënyrë që kemi lënë trit vetë ta zgjidhin përfaqësuesin e tyre. Po ashtu para dy javë kemi pas edhe kuvendin edhe një kuvend të suksesshëm, kuvendin e forumit të grave, ku edhe aty me votë më sheft, me pjesëmarrje mbi 90 grave, është zgjedhë Sadie Jakupi me votën e fsheft në konkurencën e tre personaliteteve femra të respektume, po ishte vullneti i grave që përfaqësuesi e tyre për 4 vitet e ardhshme të jetë Sadie Jakupi. Këto janë dy aktivitetet të cilat janë aktivitetet e fundit që kemi bërë, dhe është një aktivitet të cilën ndoshta nuk është arritur shumë të përqohet në media, është dita e pastrimit Kosovës, ku me një grup prej dikon bi 33, jemi organizu, kemi marë qeset, kemi marë dorzat dhe kemi bërë pastrimin e kodrës në Preval, dhe cila ishte te për embushur me betorina. Pastaj kemi bërë mbjellin e disa fidaneve mjërë simbolike në një pjesë të Prevalës, dhe atë pjesë të Prevalës që dhe kemi bjellë të fidane, do të vazhdojmë të kultivojmë fidanet në tarmen gjdo vetë dhe do të përkujdesim që të jetë një loj mini park i jonë dhe kjo aktivitet të jetë i përveqë. Këto e në aktivitetet që dhe ne kemi pasë në kohë në fundit apo në gjatë mujt maj, dhe normalisht ishte aktivitet i fundit i cili ishte edhe kuvendi i LDK-s në Prishtinë, që dhe u kry të tjela. Kur përbisedojmë pikrisht për punën dhe angazhimin e Degës e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ku tani më ju jeni kryetar, ju përmendët 2-3 çështje shumë të rëndësishme. Fjala ishte se kemi bërë një dy kuvende që janë konë shembull e përmendë, ndërka që e vërteta është se gjatë fillimit të zgjedhjeve mbrenda partijake të Degës e LDK-s këtu në Prizren, atë botë dhe vetë kryetari tani më i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, pa të thënë këtu në Prizren, bile para kamerave tona, pa të thënë se neve në Prizren po e fillojmë pikrisht zgjedhjet mbrenda partijake për të marrë si shembull të veçantë qytetin e Prizrenit për një zgjedhje demokratike mbrenda partijake. Ajo ka ndodhur sepse ju jeni njëri nga ata kryetarë që i keni ardhur në kuadër të garës mbrenda tre kandidatëve, jeni fituesi i asaj gare, por si e vlerësoni atë angazhim të ujnë ose atë botë që ishit si model, në fakt modeli juaj, për cilin u patë thënë edhe nga ju, por edhe nga vetë kryetari, nuk u përcëllë në kryesin qëndrore të zgjedhjes për kryetarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës në nivel vendi. Po, Dega e Prizrenit, pas doheqës e kryetarit e qenë kryeziu në verën e kalum, pa të fillu zgjedhjet në përnëndeg, kanë qenë zgjedhjet shumë të suksesshme. Në shumicën e nëndegve janë majtë zgjedhjet me votim fshet. Vetëm në ato raste kur në nëndeg caktume nuk ka pas të interesu. Ka ndohë që ka qenë një kryetar edhe për kundër insistimit që të lajmëruat dikush nuk u lajmëruat, atër kemi shku për me kursy kohën që të vazhdojmë me kryetarin aktual dhe kemi bërë zgjedhje me votim të hapër. Ndërsa në gjdo kuvend tjetër, nga nëndegët, por edhe në degë, momentin që është ofru kundër kandidatit, ne ja kemi dhonë mundësin që të garojnë dhe normalisht vota fshehtë të përcaktojnë. Ka pas rastet shumë
të ndryshme të cilët ku po ju jeni personalisht i ardhur pikërisht me formën e kundër kandidatëve sepse në mënyrë tre të propozuarve keni qenë ju dhe ju keni fituar. Dhe atë bot gjithmonë po thëmë, është thënë se Dega Prizreni duhet të jetë shembull për zgjedhjet ose model, siç është thënë nga ona juaj. Në fakt pse nuk u zbatu ky model në kuadër të nivelit qendror të Kosovës, flas për LDK. Dega Prizreni ka qenë model, po edhe shumë digë tjera në anëkën të Kosovës, në zgjedhjet që ndodhin si vjet, kanë qenë model ku askujt nuk ju ka mohu e drejta konkurimit. Është njëri prej bazave të statutit ton është që zgjedhja kryetarit bëhet me votim të fshehtë me më shumë kandidat dhe kandidaturat aprovohen me shumicë 50 plus një kandidat, në mënyrë që të mundësohet kandidatët të futet në garë. Në këtë drejtim ishte vendimi shumicës delegatëve të këtij kuvendi të LDK-s të dielën që të marrin një vendim tjetër, edhe shumica vendosi që të ndalohet konkurimi në të vazhdoj me kryetarin aktual dhe normalisht kjo form u aprovua nga shumica, unë nuk u pajtova në këtë form, jo për çështjet emrave, po është çështje parimeve dhe unë mendoj që këtu i kam mbrojt parimet e cilat kjo parti është ngritur dhe gjithmonë konsideroj që kur vije puna në mes dy emrave çdo garë, është e nevojshme votimi i fshehtë. Nëse vim të votojmë për një procedurë ose për një mënyrë, atëherë mund të mirët edhe votimi i hapër. Nësa kur vjen puna për mes dy kandidatëve, kush do të qoftë ata, unë mendoj që duhet të respektuat votimi i fshehtë dhe qëndroj mrapa asaj që duhet të aplikohet çdo herë votimi i fshehtë kur ka të interesu. Ne nuk mujmë dhe nuk guxojmë t'ja ndalojmë apo t'ja mohojmë të drejtën e kandidimit dikuj. A do të fiton, aty e vlerëson vota i fshehtë dhe për këtë arsye ky institucion i votës fshehtë është krijuar shumë para nesh dhe ne si një parti me vlera demokratike dhe një parti e cila është e bazuar në këto vlera të evropianizimit dhe të filozofisë perëndimore të garës, ne mendojmë që kjo do duhet të respektohet. Po si do qoftë vendimi shumicës prapë duhet të respektohet, kjo vendim, pa marë për asyush, i hapër e mbyllur, është votimi shumicës, sepse unë po mendoj që se cilin nga 350 delegat kanë qenë njerës të pjekur dhe të vetishëm dhe të pjekur politikisht që të veprojnë, ata kanë vendosë që të vazhdojnë të dhe ne duhet të respektohet. Nuk mund të mohojmë të drejtën e shumicës për të vendosë një forma po tjetër, po si do qoftë unë prapë se prapë qëndroj mrapa asaj që e kam brojt dhe do të luftoj që dhe më të tje kjo vlerë e LDK-s të formësohet apo të aplikohet në tanë. Doktor, ju ishit njëri për atyre që në fakt e propozua të Vjosa Osmanin që të hyjë në garë më bashkë me Isa Mustafën, por si shduket pastaj ose s'paku si që kemi arritur të mësojmë në fakt të ju jeni ndëshkuar, me qëtate nga kryetari aktual Isa Mustafa, sepse jeni menjanuar nga Këshilli Qendror i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë ka marrë këtë obligim dhe ka marrë këtë detyrë të cilën më kanë kërkuar një numër i madhe delegatëve, që unë si kryetari Dekës, të bëjë propozimit. Tjemi qartë që propozimit në kuvend për kandidatura bëjnë nga persona, jo nga dek. Unë kam dalë si person, në këtë moment si kryetari dekës, po kam dalë si person të bëjë. Nuk ka të bëjë që dega kompletimi pajtu që kam bjosa, se dhe brenda dekës kemi pas mendimet ndryshme dhe drejta si cilë, sepse ne mendonim që do tjetë votimi fshek. Po ta dinim që do tishtë votimi hapër, na do të ameni një vendim bashkarisht, këtu dhe të dilim të votonim njërë të hapër si degë, me 18 delegatëm. Dhe unë e bëra propozimin, dhe ishte nderë për mund që ta bëj propozimin. Jo, këj propozim nuk është kunder Isa Mustafës, apo ne që kemi mendim negativ për të, po mendoj dhe ende konsideroj që LDK-ja i bënder konkurimi i një të riu, i bënder konkurimi i një femre, dhe ky konkurim vetëm sa do t'ja shtonte vlerat LDK-s. Puna e votës, pastaj do t'ja epte se cilin vendin, dhe në këtë mënyrë ne do t'i kishim largut gjitha debatet
e të panevojshme tani, jo a ke shfituaj apo nuk ke shfituaj. Me votën e mshef, me debatet ishim harë në byllë, dhe me këtë mënyrë ne kishëm vazhdu ma të tje dhe ishëm bashku në drejtë qëllimit. Prapë se prapë, unë konsideroj që ne duhet punojmë ma të tje në konsolidimin e LDK-s. Normalisht LDK-ja është LDK dhe lejon edhe mendimet ndryshe. Në LDK deri më tani nuk ka pas linçin dhe zbesoj që do të ketë asnjëherë. Mos propozimi im për këshillin e përgjithshëm ishte vendim i kryetarit. Edhe për këshillin e përgjithshëm nuk kanë leju të shtohen emra dhe këta emra pastaj të futen në votim të mshef. Do të thonë që të propozon edhe 1/3 emra nga kuvendi, është shku në mënyrë aklamative edhe për këshillin e përgjithshëm, po duhet të jemi të qartë që unë si kryetari i degës në mënyrë automatike jam antar i këshillit të përgjithshëm, edhe deputetat janë antar të këshillit të përgjithshëm, por pa të drejtë vote. 100 antar të zgjedhur kanë drejtë vote, ndërsa unë kam drejtë diskutimi, kam drejtë shumë gjëra, por votimi nuk kam drejtë në këtë këshill të përgjithshëm. Doktor, në fakt edhe ju e përmendët, thatë se vetë Liga Demokratike e Kosovës me një farë formë është një shkollë e demokracisë. Por, ky fakt që ka ndodhur në fakt në flasë për kuvendin qendror, a je për të kuptuar se kjo shkollë e demokracisë po e rrun atë fakt ose atë bazament? Nëse marëm parasysh gjithë procesin, si proces nga 500 zgjedhje që janë bënë në ndekë dhe dekë, gjithë do konë... Për zgjedhjet jashtë kuvendit qëndror, naturisht e kanë qenë shumë të nivelizura, ju e përmendet vetë faktin se ka posë plët e plët dekë, ndë ka shprizreni është fakt njëri prej shembojve të mirë të zgjedhjeve në branda partijake, por këtë kjo, kur flitej se do të ketë 4, 5, deri në 6 kandidat, ajo u reduktua dikur në 3, pastaj erë në 2 dhe së fundi me aklamacion. A është kjo një loj anashkalimi demokracisë në brenda Ligës Demokratike të Kosovës? Nëse bazomi, shikoj, ligjet apo regulorët ligjore, statutet, regulorët, ligjet, gjithmonë lën dualizma. Gjithmonë lën dualizma në të kuptimin a do të ishte kjo, a do të ishte ajo. Si pas nenit 25 statutit, kryetarë zgjidhet me votim të shefë. Si pas nenit 16 rregullorës, thuhet që kandidaturat duhet aprovohen me 50 plus 1. Po nuk thot asë duhet aprovohen me shefë, asë duhet aprovohen në grupë, dhe jo një nga një, po vetëm shkur kandidaturat duhet aprovohen. Zgjidhja më e mirë do të ishte edhe është normale që kandidaturat të aprovohen, sepse mund të ketë kandidatura edhe të panevojshme. I teket dikuj që du mu kanë kandidat dhe kuvendi ka drejt që mës t'ja lejaj. Po, janë disa personalitete që i plotësojnë kushtet për qenë kandidat dhe kjo nën është për atë një që me reduku se mund t'je 20 në interesum, po mund të redukuat për ata që mund t'kejnë gjasa apo mund t'kejnë për kraj. Po, në aspektin ligjor, kjo nën është bloku, faktikisht është bloku, e ka bloku kandidaturën. Në aspektin ligjor, kjo mundohë, sepse e lejën blokohën kandidaturat, por në aspektin e njënit që i thamë maherat 25, ku statutë ku kryetari zgjedhët me votim fsheft, kjo bie ndesh me këtë njën. Pra ndaj unë mendoj që kjo njëni kandidaturave do të ishte në kuptim apo në shërbim të njënit ku kryetari zgjidhët me votim fsheft. Jo blokim jasaj. Kjo vetëm një form që më ne mundësu disa kandidatët cëtë do të hynë në garë. Por ishte kjo vendim i shumicës, ishte vendim i kryesis punës dhe zërat të cëtë kanë qenë kunder, kanë qenë pakt, na jetojmë demokraci, shumica vendosi ashtu, ne duhet të pranojmë atë verdikt të kuvendit, sepse është anakronike tash na dalëm edhe të mohojmë gjithë gjë, ne do të vazhdojmë punën, ne do të vazhdojmë kontributin tonë në LDK, në forcimin e demokracisë, në një forma po tjetër,
dhe do të vazhdojmë punojmë për degën, do të vazhdojmë punojmë për qytetarin e Prizrenit, në mënyrë që sepse LDK-ja është një term më i gjerë, është një filozofi më e gjerë sepse se sa e lidhur për një person. Po, doktor, ju keni pasur megjithatë para ndjenjat në fakt jo personale, asnjë nuk po flas për doktor Argjia Dylin si personalitet, por keni pasur si deg një para njoftim sepse vetë kryetari i Lidhjes Demokratike disa herë vizitonte qendrat më të vogla se Prizreni, ndërkaq qendrën kryesore të Lidhjes Demokratike, Prizreni nuk e vizitonte. Për shembull, shkonte në Raoves, nuk vinte në Prizren. Këto kanë qenë reflektim tek ju dhe tek atërsia juaj? Domethënë, prej ne vazhdimisht e para, jo vetëm qëllimi vizitave. Vizitat janë më ndollë që mund vjen, mos ketë kohë, po ajo që është më kryesore, jo vetëm tani, po në vazhdim ka qenë, domethënë, jo vetëm kjo qeveri, po të flasëm prej pas luftës, Prizreni nuk e ka marrë vendin meritor. Nuk e ka marrë vendin e merituar të cilin e ka në bas numrit banorë, në bas kontributit që jep për Kosovën, në bas të numrit të apo peshës së vetë edhe në pagimin e taksave për këtë shtetë. Nuk e ka marrë vëmendin e duhur. Mendon se është janë shkaluar? Është janë shkaluar nga pas lufta këndej, në çdo drejtim. Nuk kemi emra të cilët sot ne duhet jenë në politikë bërjen e këti shteti nga Prizreni. Më thonë... Pse ndodhë kjo si pasur shumë? Kjo mund tjetë edhe pak edhe faji jonë, ndoshta, më thonë vetë faji Prizrenazve. Pse mendojnë faji? Mendojnë që ne nuk kemi ditë imponohemi më shumë. Po në politikë s'duhet imponimi, duhet dija. Dija, normalisht, duhet dija, por njëtën kohë Prizreni nuk ka qenë në atë grupet e politikë bërjes të partive politike të cilat në atë grupet e ngushta. Prizreni ka pas emrat, cilat edhe sot ka emrat në politikë, po jo në kuptim të vendimareve të politike që bërë në Republikën e Kosovës. Ju sot jeni dëshmitar që Prizreni, që nga pas lufta, ne, unë, sa ti, nuk më kujtohet që është ndonjë minister i Prizrenit i komunitetit, apo shqiptar. Unë nuk e di, do shta mund tjetë. Ka pas zëvëns minister, apo minister nuk ka pas. Kjo të regon ku është Prizreni sot dhe ku ka qenë Prizreni në këto 15 vitet e fundit. Dhe unë këtë e kam si misjan, që të ndrojnë bashkë. Po, ju e përmendët që është në misionit dhe pikrështë këtu deshët të dalë. Në fakt, tani, cilë është misioni i degës të DK-së pas këtyre nxarjeve që ka ndodhër në, do thot, pas zxedhës e Isa Mustafës, cilë do tjetë misioni ju e tani e të tje. Ju e përmendët një loj bashkëpunimi që duhet këtë sepse shumica e thatë se është ajo që e merë dhe vendimet, por në rastet konkrete, si do të veproj dega juaj? Dega jonë është një degë konsolidume. Jemi në vazhdim aktivitetet, ne do të vazhdojmë aktivitete të ndërndoshme në kuptim të aktiviteteve politike, të ofrimit një alternative qeverise. Ky kuvend u kry, dhe më thonë, ky kuvend banë... Por ka shumë zëra që nuk kjenë pajtuar, me gjithat me zxedhen Isa Mustafës, në brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, qofshin ata nga diaspora, qofshin ata në brenda për mbrenda, dhe ata në fakt i den tuaj këtë rast, me që ju e kini qenë të thatë personalisht, e kini kandidu, por ideja ju i do thotë përvjosa Osmanin ka shumë njërës që me që thatë janë që të mendohet edhe për këte ide, do thotë mendohet edhe përvjosa Osmanin. Tash ne këj kuvendu kry, dhe në zërat mund të vazhdojnë, po nuk i ndryshojnë këto zërat. Mendojnë se nuk do të ndryshojnë? Nuk ndryshojnë, sepse kjo është vendimi kuvendit dhe është vështirë që të rikthehet prapë mrapa. Ne kemi shumë punë për të bërë edhe këtu në tek, dhe bëhënë, ne jemi në një moment ku Prizreni edhe mund të futët edhe në garë për qytetë. Ne tani duhet të koncentrohemi në këtë, ato që ka patëm me thonë e thamë në kuvend, dhe faktikisht e dhamë atë mendimit. A do të thotë, doktor, kjo se me gjithatë, doktor Hadzia Dyli, ka një zbutje, ka shi kryetarit? Jo, nuk, unë, dhe më thonë, gjdo vendim të kuvendit, dhe më thonë, unë duhet të respektoj, sepse unë jam institucionalist, dhe
Po ju s'keni votuar për atë ide. Unë nuk kom votu, po vendimet e kuvendit duhet respektuar. Më thonë, unë nuk mund tash votën time... A jeni të pajtimit me faktin se nuk u lejuan të hynë në votim pikrisht delegatët e diasporës? Kjo nuk është e pranushme që mës lejuan, më thonë. Po marë për asysh, si kanë shku spaku dasht që përhidit respektit për këta emra, përhidit aktivitetit, për të tyre të lejohen gjithsesi të marrin pjesë, edhe spaku edhe si përshkues, por ishte vendim, cili ishte vendim i një pikërësisë që këta nuk janë delegat, por të mos lejohen njerëz nga të cilët kanë dhënë shumë si, për... Si e komentoni ju natyrisht edhe në cilësinë e një intelektuali këtë veprim në fakt nëse nuk lejohen të vinë ata që janë zgjedhur me votën më demokratike brenda diasporës dhe nuk lejohen të hynë në një kuvend, çfarë mund të thuhet në aspektin e demokracisë? Ka dhënë hije të keqe. Thonë të shkurt, i ka dhënë hije të keqe. Jo që këshin mujt me ndryshu disa, se ishin një grup që nëmroheshin gisht ata njerëz, po ishin njerëz të ardhën nga diaspora, kishin marrë... Mi po të thonë nëse do të bëshin 10 vota pro ose kundër Isa Musavës, a mendon se nuk do të shtohej numri dhe më shumë? Do të shtohej, po do më thonë nuk e kishin ndryshu rezultatin për mundimtar në bas të asaj që ka po e shumë i sot qysh ka shku. Mos prania tyre apo blokimi tyre para derës ka dhënë hije të keqe. Jo për tjetër, po pak më shumë është e ndihshme që janë edhe nga diaspora. Domethënë ishte pak një moment më i ndihshëm, edhe kishte të bëjë me emra të familjeve të respektuara, Gërvalla, Ahmet Krasniqit e tjerë, dhe këta delegat blokimi tyre para derës i dha hije të keqe. Jo që ata do të duhet të mohoshin, po ata do të kishin një vend meritor në atë kuvend. Sepse ishin 25 vite kontribut vëllezërve motrave tona në diaspor, ishe kontribut 25 vjeçar i aktivistëve të LDK-së që cilët e mbajtën gjallë këtë frymë, e mbajtën gjallë LDK-në si në diaspor si të ne, dhe pra kjo ishte ajo që do të duhet pa tjetër që me këta njerës, sepse ne e dim që mërgjimtarët tonë janë edhe pak ndishëm në aspektin moral që ti mohohet kjo drejt, kështu që ndoshta... Doktor, përmendet ju 2-3 raste shumë relevante për të kuptuar se në fakt, me gjithatë kjo demokraci, si shduket, i duhet një renovim demokracisë në brenda partijave, sepse ju përmendet, në fakt përmendet numërin e kanë... mos kandidimin me më shumë kandidat, përmendat do të diasporën, dhe këtë këto, si do të marrin antarët e kryesive, tash në të flasë dhe për kryesin të ujë natyrisht, por edhe kryesit në kuadrë të Republikës Kosovës, si do të marrin një vendim të kësaj natyre, a do të bën një analizë të kësaj natyre për këtë demokraci, më në partijate? Analiza gjithmonë ekziston, gjithmonë do të ekziston, por ne duhet të respektojmë procedurat. Ne nuk jemi për krijimin e fraksioneve, ne nuk jemi për krijimin për përçarjen e partisë. Ne duhet të vazhdojmë ato të jetë, kontribuojmë në kuadër të LDK-s, sepse këto e kërkojnë anëtarët tonë, njerëz që na kanë votuar, nuk na kanë votuar që të bëjmë vendime apo veprime që dëmtojnë LDK-n. Ne prapanesh qëndrojnë shumë njerëz të cilët na kanë sjellë deri në këtë moment dhe ishte edhe zëri i tyre të cilën e kanë përçuar aty. Unë po mendoj që e kanë përçuar një zë të një numrit të madh njerëzve të cilët kanë kërkuar këto çka kanë bën. Dhe mendoj që a vje kjo edhe për një fakt, doktor, sepse ju jeni megjithatë për moshën tash po flas, jo për postin, por sepse të rinjët, do thotë, brenda Lidhjes Demokratike kërkojnë që pikrisht këtë risi mranda kësaj partije? LDK-ja... Për moshën, po flasë. Po, LDK-ja është e përbër nga shumë grupe. Ju e dini dhe bëllon që tani e festum 25 vjetorin dhe ka 25 vjet aktivitet, që do të thotë që njerës të cilët kanë qenë në mosht mes me sot janë vitet 60-65 e të tje. Që që LDK-ja ka një substancë të madhe të njerës të cilët janë kontribus në mëdhajtë të kësë që nuk duhet asësit të arë në shkallohet. Por, është generata e mesme, generata e ri, cila duhet të vje në shprejhe pak më shumë në LTK. Kombinimi këtë dyjave është qëllësi suksesit. Nuk mendoj që duhet të jenë vishtërit, nuk mendoj që duhet të jenë vetëm generata vjetër, sepse këto generata duhet të kombinohen dhe vetëm pështu ne mund të kryojmë një LDK e cila është përfasuse për gjitha shtresat e... Qka prejtë LDK në të arëmën dohtarë? LDK-ja në Prizren ka një perspektiv të mirë, nëse flasim, po flasim një e për degën tonë,
veprimi im ka pas edhe zëra kritik, po me shumicë të madhe është përkrahur nga shumica anëtarëve, nga edhe nga struktura LDK-s, po edhe anëtarëve të thjeshtë. Ky veprim, sepse ka qenë veprim i cili është përcjell përmes tyre nga unë. Ka edhe zëra kundërshtues që kuptoj unë, domthonë kjo është LDK-ja që mund të ketë edhe zëra kundërshtues edhe i mirë kuptoj të gjitha ata zëra kundërshtues të cilët janë edhe brenda nesh dhe ne jemi tu debatu, jemi tu diskutu, cila ka qenë vendimi dhe cili ka qenë vendimi më i mirë. Por LDK-ja mendoj prapë se prapë ka vlera, përkundër kësaj, njerëz në LDK ka njerëz shumë të mirë të cilët janë kontribus dhe duan vendin e vetë. Si do qoftë, ne tani si deg, ne do të koncentrohemi në punën në vendin apo në qytetin tërë ku na pret një punë e madhe. Debatet apo diskutimet dhe ankesat mund të vazhdojnë, ato janë pjesë e demokracisë, po ne nuk guxojmë të anulojmë aktivitetin në asnjë sekond, dhe për këtë unë jam duke punuar dhe do të punoj gjithmonë të mirë të LDK-s, po të mirë qytetarëve. Cili do të jetë zëri doktor Haxhi Abdylit të mbrana kryesisë qendrore? Tani të tjerë. Kjo mbetet për të parë, domethënë, mbetet për të parë, është një tani vetëm është duke u formu kryesia, apo janë duke diskutu emrat, unë do t'jem një zë brenda LDK-s, një zë shumë i artikulum, me një profil, apo një qëndrim autentik timin, do t'a kem një qëndrim timin, do t'a kem një identitet politik, i cili do t'ma identifikoj mu në nesë edhe në vitet e arshme, kjo identitet i imi do t'jet në interes LDK-s, edhe mos prania ime ndoshta në një strukturë si kryesia apo mshinën e përgjithshme nuk do të thotë që unë nuk do të jem aktiv dhe nuk do të apërqoj një zënë ndryshe, një identitet ndryshe politik brenda LDK-s, i cili do të jetë në të mirë të LDK-s, në të mirë të njerëzve të cilët e kanë përqafu programin tu. Nëse s'ke ky mesazh, atëherë cili do të ishte mesazhi juaj? Mesazhi jon është që ne duhet të shikojmë përpara. Ne duhet të shikojmë cili është më e mira për qytetarët tonë, për forcimin e degës tonë. Dega jonë është një degë që është e konsolidume dhe ka njerëz të cilët janë të gatshëm për të marrë përgjegjësinë për qytetin, për zhvillimet lartë që ndodhen në LDK dhe për ato do të vjen koha që do të diskutohet, por tani puna e jonë e LDK-s do të jetë koncentruar në qytetin e Prizrenit, sepse na presin edhe këto procese të reja të cilat duhet ballafaqohen me këto procese. Ju faleminderit shumë, doktor. Ishte kënaqësi. Me shënderuar të televizionit Besa, kjo ishte intervista javës, pra ishte me doktor Haxhi Abdylin, i cili natyrisht vetë poi se do të kërkojë identitet tjetër ose identitetin personal brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, gjatë që u pa edhe në kuvendin e fundit. Mirëmbetje dhe shumë të mira.